Të nderuar shikues, u rikthyem në studio, në pjesën me personalitetin edhe për ditën e sotme. E në fakt, sot na ka nderuar me prezencën e ti, në fakt, një ish kolegi televizionit ton, që veprimtarinë e ti për momentin e po e zhvillon në Zvicër, është gazetari Kasam Selimi. Përshëndetje, zoti Kasam dhe mirësenedhet. Ariana, kënaqësi, faleminderit që më riktheni në vendi ku kam bërë hapat e parë në gazetari. Para në 2007-2008, faktikisht, edhe ky vend ka një domethënie për mua. Sigurisht, ishte nostalgji, kam përshtypjen kur hyret në këtë televizion sot, u rikthyet në shumë vite kur keni qenë dhe pjesë e këtij televizioni. Patjetër, më njëherë më shfaqen ato ambientet, vendet ku kam punuar me shokët, me kolegët, me redaktorin tim të parë, me Urim Saliun, me kamermanet, me gjithë. Faktikisht, u riktheva në ato vite dhe të tamë se më kanë munguar të i vizitoj, edhe juve edhe Hapësira. Faleminderit shumë edhe për vizitën edhe që na keni nderuar në emisionin ton, por unë megjithatë dua të flasim pak për hapat e parë në gazetari, fillet e para në gazetari kur keni qenë në vendlindje dhe keni kontribuar sigurisht këtu. Pa tjetër, gazetarinë e kam pas profesion shpirti. Hapat e para në gazetari realisht janë në Radio Gostivar, po aty ka qenë një periudhë shumë e shkurtër. Hapat e parë në gazetari, si gazetarë punoj, të shkojnë të teren, kanë qenë në televizionin Koha. Pasi mbarova kursin një vjeçar të gazetarisë në Institutin e Mediave të Maqedonisë në Shkup, MIM. Trokitja e parë, apo dera e parë që mu hapë për mua si gazetar ishte në televizionin Koha. Atëherë drejtori, atëhershëm dhe tanishëm, zotëri Mevaipi, mirë priti dhe ma dha mundësin që të filloj, pa marrë parasysh se të unë mungon të përvoja, mungon të edhe njuria ndoshta bast, po vija me një njuri që kësha marrë të ajo shkollë, sepse që ajo shkollë sa do që ishte një vjeçare gazetarisë, aty pjesën matë madhe kishin praktikë. Edhe si kur ata na përgatitën dhe na thoshin faktikisht se kështu dhe jetë gazetaria, mos mësoni, po qëfar ju pret tereni. Edhe faktikisht të Koha, në të Tovë, mësova shumë, e qela vetën, do kësha thonë. Dhe kështu pas të të hapën, kam përshtypjen edhe shumë rrugë të tjera. Sa e doni, le themi, sa e keni pasion gazetarin për këtë shihet pasi që keni vepruar edhe në Zvicër, mereni faktikisht me gazetari, por qëfar do kishi zgjedhur nga gazetaria? Terenin, emisionet, lajmet, cilën pjesë më tepër? Terenin. Terenin është diçka ma interesant, me thënë sjellë përvoja interesant, situatet e cilët nuk je i përgatitur, ama terenit të jep këto. Tereni është diçka, në studio është e kretë ndryshe e para përgatitur, ama në teren nuk e din se qëfarë, se si do dalish prej studios, pasaj qëfarë të pretë në trafik, dërisa të mbrish atje, pasaj me cilën do bashkëbisedojsh, si do jetë bashkëbiseduzi, apo bashkëbiseduzja, fjallori tyre, apo e folra tyre do ketë ndikim, janë shumë faktor, ama që cilin knetësi, kanë shumë momente humori mërënda vetës terenit. Por beso që duhet ta kesh të lindur edhe këtë dëshirën ka që të madhe për shembull për terenin, apo edhe për emisionet. Më mëse pat, le themi, këtë pasion për terenin, nuk arin që ta bësh, sepse nuk i ke elementet e duhura. Pra ndaj më bëhet qefi që pas ke një lloj të gazetarisë që ju e pëlqenit më tepër. Të lasim pak për Zvicrën. Shkuat në Zvicër, hapat e para atje. Si u mirë priti Zvicra, një shqiptar nga Maqedonia. Për shfar motivi realisht shkuat? Realisht për motive për të zhvilluar. Si familje, prindërit e mi kanë jetojnë këtu. Kemi patur një jetë si gjithë qeret. Prindërit me gjithë se ka punuar këtu, ne ka afruar ato kushtet e cilat nuk nga ka munguar neve si gjithë të qerve, por ne mendojnjim të japim një zhvillim pak ma qëpet familjes, u martova me bashkëshorten të cilin bashketoj tashe 12-13 vite me Florien, dhe sikur mendojnjim se duhet të bëjmë një hapë dhe atë hapin për të larguan nga mërgimi, e dëshërova unë. Sa do që bashkëshorte e kishte lejen e qëndrimit në Itali,
që kuru njohëm, por në atë kohë i pata thonë se nuk kam interes për këtë punë, jetuam një kohë këtu, dhe pastaj morëm rrugën e Gurbetit, isha unë ai që zgjodha Zvicrën, për shkak se bashkëshortja ime ka shtetësin e dy fisht edhe atë të Italisë, dhe Zvicrën e zgjodha për arsye se në Zvicër kam shumë pjesëtarë të familjes atje, tu me nduar se do jetë ma e letë, do kesh ndihmë, do kesh përkrahje, kjo ishte arsyeja vetme, jo arsyeja e parave, do kështë thonë se në dikush të mendon se një dy kaq para, aq para merret atje, jo, do thonë arsyeja se shumë familje, vërtet shumë familje, vetëm rreth i ngushtë janë mbi 30, 40, 50 veta, mos flasim ato familje pak ma e largët, me gjithë se kisha opcion që shkoj edhe në Austri, edhe në Itali, po zgjodha jetën të vazhdojnë. A është e vështirë, le temi jeta në Zvicër? E vështirë është sidomos fillimet, sidomos gabimin matë neve, unë dhe shumë tjerë që e kemi bërë dhe që e vazhdojnë të bëjnë, është se shkojmë pa përgaditur. Ne vetëm zgjedhim, thomi dhe shkojmë në Zvicër apo në Italia tje, po nuk bëjmë para përgaditja e parë është tjesh të njojsh pak gjuën e vendit ku shkonë. Ju nuk e njifni të gjuën gjermane? Jo, me gjermanishtën pa ta filluar një kurs të nxje këtu sa isha të TVK-a, nuk më pa të bërë për shtypje, sepse nuk isha me mendje se do largohem për... Dhe kur shkova për në Zvicër, e pashë se gabimi matë madhë që e kam bështë, që s'jam përgatit, s'paku me gjuhën. Ta mësojt të përshëndetëm, të marrë dhe tjapa të informacionet e para me cilin do të qovë. Kam shkuar, natë do isha shprehur, ne më pagoj. Dhe si u ambientuat? Po, bashkëshortja, fati mirë i familjes dhe i fatit, shpetur u regulua, muar lejnë e qëndrimit atje, edhe unë deshtë në bas 3 muaj është të bëj kërkesën në ambasadën Zvicrës në Prishtinë për bashkim familjar, dikun 5-6 javë se disa shkoj procedura e marrës vizës, dhe faktikish prej në majtë 2015 unë u vendosa, e prej në majtë deri ka viti i ri i 2015 isha pa punë, shkova në Zvicrë, as pak ishte vështir gjish punë, se unë kisha punuar të kërësisht, ose si gazetar një pjesë dhe si administrator, dhe ama isha i përgatitur se dhe duhet të filloj të punën qëfar do punë, qëfar do më ofrohet. Dhe puna e parë ishte puna ndërtim. Othë një ndryshim shumë i matë ndodhi të kunë. Ishin 6 muaj ose ma tepër ko që punova aty, mi po gjithmonë me mendje se një dit duhet bëj një zgjidhje tjetër, që mos marrë lakmine e parave, se ndoshta dhe kësha qenë edhe sot e kësaj dite ty, vazhdova dhe mu dha mundësia në përmjet një shoku të filloj të punoj si shites, aty pastaj ndryshova vendin e punës, filloj nga dalë pak ma letë jetjeta, mirë po nëse ju flasë edhe sot e kësaj dite ka vështërsit e veta, nuk është ajo, nuk janë atë vështërsitë cilat kanë qenë për para 7 vitër, sepse saksish me 31 janar të 2015 ne u vendosë mërë të parë, ta shimbushem 7 vite në Zvicër, është ma le, sepse unë komunikoj një gjuhë të cilën arrim të mirën veshtë, po nuk flasë në gjuhë akademike, do të kemi gjërat e pasrat, që mos skriot, hëtita e të volata, unë si mas certifikatave të gjuhës, kam arrit nivelin B1 apo B2, mi po nuk është e mjaftueshme për ta ushtruar profesionin tim të gazetarisë, ose në një profesion që ka të bënë dështë në administrat, apo këtë atit. Mi po, kjo duke ditu se do kem vështirësi për ta arritun të punoj si gazetar, zgjidhjen e pashtë të filloj të bëjt i shka si gazetar, ama në Gjuhën Shqipe. Dhe pikrisht këni emisionin tuaj në Gjuhën Shqipe, tani Sporti Shqiptar titulohet. Në flit një pak për të emision? Sporti Shqiptar në Mërgim, është fillimisht Sporti Shqiptar në Zvicër, pas taj pas një kohë, sepse ideje është fillim të fillojmë vetëm për Zvicër, po e pamë se ka nevoj të shtrijme dhe për të jasaj. është një emision që vjen gjdo javë, e realizoj vetë,
cameraman, gazetar, montajer, gjitha. I bëj vetë. I bëj vetë, mund të duket një emision amator, po ideja është se në këtë emision të përfshihet mërgata, dhe unë bashkëbisedusin, misafirët e mi janë vetëm sportistët dhe sportin mërgim. Unë çdo javë, gati se jam në teren, takoj sportistët tanë që janë kryesisht në Zvicër, klubet tona që janë vetëm në sportin e futbolit, janë mbi 20 ekipe shqiptare të futbolit që i garojnë sukseshëm, dhe një nga ekipet më të sukseshme e kemi në ligën e 4 të Zvicrës. Dhe në ligën e 4 të Zvicrës besoj se është një sukses jashtëzakonisht i madh, sepse shqiptarët janë 20-30 vite atje, ndoshta edhe pak më gjatë, po kështu të ka filluar ai organizimin, do kisha thënë. Dhe ideja ka qenë që nëpërmjet këtij emisioni të promovojmë ato të mirën që kemi, atë aktivitetin që bëjmë si shqiptarë, pa mos i nda shqiptarët se nga cila zonë vjen, nga cila anë vjen, si shqiptar, të ruhet gjuha shqipe, të ruhet ajo që jemi në shqiptarë. Çfarë përmbajtje ka emisioni? Intervista kam përshtypjen me futbolistë të ndryshëm, sportistë të ndryshëm shqiptarë, apo? Po, dhe më thënë, intervistoj edhe ish futbolist ose ish sportistët cilët kanë qenë edhe nivelin shumë të naltë, kanë qenë në përfaqësuese ndryshme të Zvicrës, ata i rikthej në kohë për të folur ndoshta për herë të parë në një media në gjuhën shqipe, që si është dhënë mundësia, pastaj me ata që farë merren aktualisht me sportet e ndryshme, dhe qëllimi dhe fokusi tjetër është te gjenerata e re, se këtu kemi pak edhe vështërsinë më të madhe. Gjenerata e re nuk e një edhe aqë mirë gjuhën shqipe. Së flasë për gjithë, po ka rastisur që është vështirë ta realizojsh një emision, do kështë të thonë, në 10 minuta, 20 minuta në gjuhën shqipe, sepse ka vështirësi në komunikim. Dhe ku transmitohet në kanalin e YouTube-it, besoj? Kam kanalin tim të YouTube-it, apo në të faqen që unë, kur ka qenë këtu, kam hapur një nga portalet e para që ka qenë Maqedoni, radiovala.com, dhe ato e sendin e vetëm që kam marrë për këtu ka qenë ky kanal, dhe me kolegët e mi në Kostivar në TV2, këtu transmitohet. Kam dëshirë që këj emision të transmitohet edhe në media tjera, nëse do kishim pasur gatishmëri, po nuk e di, ka pasur iniciativat ndryshme, të unë personalisht akoma nuk është trokitur, ndoshta ka ndë një përshtypje se këj emision mund tjeti kushtu, jo, thjesht kontaktojmë, bisedojmë, gjejet menyra, sepse unë e bëj, a do del këtu, apo do del aty, emisioni do del. Sa ju përmbush këj emision, sa ju afron afer gazetarisë dhe vendlindjes realisht? Kjo është lidhja maj madhe, ura që më lidhen me vendlingjen edhe me gazetarin. Më thënë, kjo urë që është ngritur tash jenë botë 3 vite që i kam emisionin. Kam realizuar dherë me tani 91 emisione, gjithdo javë, gjithdo të diele, dhe më thënë njërëzit e dinës, së mas ato atje, dinës se unë duhet cilë gjithdo të diele, pa marë parasysh, jam pushim, ose së jam pushim, unë tash jam për momentin në vendlingje, ama të dielen duhet del diqka. Se para përgadis një javë ma herët, eventualisht, po gjithmonë shkoj sa ma të presë këta tjenë. Nuk në gjiroj para 2 muaj për para, sepse e hum kuptimin, apo ndodhin gjarët e cilat gjithmonë shkoj tjenë aktuale, dhe një javë, bëdhe se është normale, po ma gjatë e hum pa kuptimin. Sa e ruajnë shqiptarët pre ardhjën e tyre, gjuhën shqipe, traditat në Zvicër, por në mërgim në përgjësi? Në përgjësi i ruajnë dhe i ruajnë, po shenjat nuk janë të mira. Nuk janë të mira. Më thonë, flasë për gjeneratën e re, këtu kur vim mirë e ruajnë, themi jemi shqiptarë, po atje sikur në njëra arrojmë se kush jemi. Ndështëta jeta materiale në ka venjuë, në ka mashtruar, e sikur ma te përti jemi koncentruar kësaj jetës materiale se sa atës e qëpar jemi dhe nga jemi, do e kësha bazuar këtë në to se si mas informacioneve unë që e kam, mesimin plotësues, apo mesimin e gjuhës shqipe, në shkolla shqipe që egzistojnë, që flasë që janë shkolla këshu private,
që fatmirësisht institucionet, ambasadë e Kosovës e Shqipërisë, është edhe Maqedonisë, kanë dhënë kontribut për këtë shkolla me pajisjen e librave, se thuhet se numri është shumë i vogël prej asaj se sa janë shqiptarët atje. Mos gabofsha, mos merret ky detaj që thabë unë se është ashtu, po në kantonin e Bernit thuhet se janë vetëm 400 nxënës që ndjekin gjuhën shqipe. A janë me 10.000 familje që jetojnë atje. Është shumë pak. Nëse, më thonë, ne flasim gjuhën për ngavim, atë dialektin për ngavim. Po, ideja është si ta ruajmë atë gjuhën standarde, ta flasim atë gjuhën standarde, dhe më thonë që ne të komunikojmë në gjuhën standarde dhe mos kemi vështirësi, pase kur të takojmë një vllaun ton të Kosovës, atë Shqipërisë, pase zdim si të gjindemi. Dhe kjo të gjenerata e re, edhe pasaj me automatizëm, përshka këtë vështirësive, këto kalojnë në gjuhën gjermane, apo në gjuhën vrenga, apo në gjuhën italiane komunikojnë mi tanë. Përshka këse se dinë si tonë, do të mendojtë, si thoshin kësaj fjallën në Shqipë, hajde të atërshim këtë punë. Flasim gjermanisht. Kishim një rast, ashtë kisha vizitë modrën time atje, dhe aty në familje, në besa ime, në betin mes, ashtë dhe kështë thonë, ato dy familjarë tjere filluan që në gjermanisht, sa ndërhyrë më thamë, të shsonje këtë pulsa dhe vajza do të kuptojnë se çfarë shërbimi të fol. Po. Por sa janë të integruar shqiptarët në Zvicër, sa janë në poste të ndryshme, sa janë shkolluar, sa janë arsimuar atje? Domethënë shqiptarët kanë bërë hapat më dhaja në Zvicër. Do ju kisha marrë 2-3 shembuj, çfarë i dim, të sportin, më thonë, e dim që sidomos të përfaqësuesja e futbollit në Zvicër kanë bërë hapat më dhaja shqiptarët. Tashmë i dim se disa vite shqiptarët kanë qenë Chelsea kryesor aty, pak kanë ndryshuar rrethana, nuk është edhe pse janë futbollistët tanë aty, ama përpara pak ishte më ndryshe. E në sfera tjera, për shembull, ajo që marr këtu politikën, e kemi kryetaren e kuvendit të kantonit të Lucernit, shqiptare. Ilfeta Fanaj. Pasaj kemi përparim Avdilin në kantonin e Ciriut. Është këshiltari i parë në kanton. Më thonë, janë boha, për mos flasim për biznismene, mos flasim për... Në administratë kanë dëbërtuar njëzit tanë. Mund të ndodhen dhe njerë të komunikosh gjermanisht, sepse duhet të respektohet. Po ti e kupton nga mbi emri, ndështë na emri, po nga mbi emri kupton se bëhet fjalë për një familje, për një gjallë, për një vajzë shqiptare. Edhe shqiptarët janë integruar, shkollimi kryesisht, ka që në gjekin edhe shkollimin e lartë, po deri me tanisht matë fokusuar janë në shkollim, në zanate, në kryerin e zanateve. Sepse pasi kryen zanatin 3 vite, 4 vite në varsisht, këto fmi tanë, familjare tanë, disi e kanë të cikurt vendin e punës. Sepse punojnë të njëti punë dhëmës, nëse ata të regojnë rezultate, notat e mira, sepse ata të vlerësohen, janë të zëllëshëm punë, janë korrekt në punë, ata me automatizëm në përfundimin e zanatit marrin edhe vendin e punës, aty mbesin. Më thënë, janë të integruar, po tash mendoj se fokusit duhet të jetë të ndjekin shkollimet në për universitetet, ka rase, mos kapri, zduat të përmenë semra, shka kurse nuk jam i sigur të, po e di se ka që ndjekin në universitetet e Cyrihut, të Bernit, ka kuadra shqiptarë që dalin, po mund t'jen matë paket se sa këto që ndjekin zanatet. Përmendëm politikën, sa jeni në rjedha për politik bërje në vendin tonë, dhe sa interesoni për zgjedhjet, sa interesoni për politik bërje në përgjithsi në Maqedoninë e Veriut, si shqiptarë? Unë e vetë kam qenë në rjedha, po se kam qenë edhe në komunë Gosivarit, në rolin e zëdhënësit, zyrta gjithë kam qenë zëdhënës, po atë punë në kam bërë. Po thë, kam marë pjesë vi, kur ka zgjedhje jo gjithërë, vi japë votën time, japë edhe përkrajën time, ndë njerë edhe kishë kuptohë se unë përkra atatë cilët në kanë përkra njëtë, për këto ditë sa jam këtu, shof një dëshprim të populata, vi nga Gosivari dhe shof, më thonë, nuk bizetohet të kyj apo taj
ku është e faji. Sho dëshprim dhe popullata të rinjt duan t'ja mësyn gurbetit. Tash, ama, duhet një sen të tha Mirjana. Nuk është e faji gjithë një vetëm të politika. Duhet pak ta adresim... Fajnë të vetja. Edhe fajnë të vetja. Ta ndalim punet me të njohur, me njoftësi. Të ndalim... Nepotizmin. Ta ndalim rishvetin. Të ndalim këto sende se ne jemi fajtorë. Tash neve jetojmë në Zvicër, jetojmë në Gjermani ose ku jetojmë, edhe tash vim këtu dhe bëjmë regula tjera. Atje nuk guxojmë t'i grahim, plasë për në Zvicër, nuk guxojmë t'i grahish 170-180 shpejtësisë veturës, se do të merret leja, denimet janë marramense, ndoshta mund vjen e puna dhe deri marrjen e lejes e qëndrimit, e kur vim këtu ne bëjmë regula tjera. Pse asë s'funksionon shteti, asë nuk, po shteti bëhet për njerëzve. Zgjistranet nuk janë më ndryshe se na, edhe ata janë njerëz, edhe ne jetojmë atje, ama të fillojmë pak të respektojmë neve regullat. Shumë të rinë në fakt dëshirojnë të largohen nga vendi, por edhe shumë janë larguar. Le të themi, cila do të ishte ajo këshilla, nëse mund të quhet si e tillë, ju e keni përjetuar dhe vazhdojnë ta përjetoni vetë gurbetin apo mërgimin. Çfarë do i kishit këshilluar këta të rinj që dëshirojnë të largohen? Lagmohen shumë sigurisht ndoshta pas pjesës materiale. Por me gjithatë, materiali është e që i tërheq më tepër. I tërheq më tepër edhe sikur edhe një përgjigje qetë që marr është jeta më e sigurt. Tash nuk e di ku e kuptojnë sigurinë. Është më e sigurt? Tash nuk e di ku e kanë ato sigurinë. Asë kërkun s'ka siguri. Di përshëmë raste se në Itali, një familja bashkëvërtetësime kanë qenë në Itali, po erë situata, Italia era aqkesh sa që këto u deshtë të kërkun një zgjidhje alternativ. Dhe nuk ka siguri asë kërkun. Ndo shta, regullat e bëjnë vetën që duket jeta ma e sigurt. Unë të kësha, këshila jeme të kështë e qenë, se ndo shta dhe duket jo e mirë, edhe ndoshta dikush thotë po pse shet mend, edhe ndoshta edhe sulmohen, po do e them ato, më mirë të koncentrohemi ngadalë, fillojmë prej të vetveqja ti përmesim sendet, e pasaj se nuk ndryshohen sendet në mrenda natës, edhe Zvicra nuk i ka bo shtetin mrenda natës, apo regullat. Janë kryesorja të respektohet shteti, të respektohen institucionet, se një i dy thonë, pas sa të respekton të shteti, sa i respekton që aqë të respekton. Nuk mundesh, sidomos, dy sende që e flasë edhe prej të kalumës, njoftësia, edhe kjo rishfeti, janë të tepër, edhe nepotizmi janë sende të cilët janë duke në dëmtu shoqërinë tamë. Edhe më vjen në ndjekje qarte, kur sho se për shembull, në një familje janë punësuar, kret familjar. I madhi i vogli, e në një familje luftë për ekzistencë. Po, më e keqja është se prej kësaj familje prap bëhet ajo propaganda se këtu nuk bën, se këtu nuk është mirë, se këtu gjithçka është me të njohshme, se këtu gjithçka është kështu. A ky ngrati edhe këto të ngratit që s'kan asgjë s'kan në tavolinë apo në sofër. Këto asa në kohën edhe dyta asë që mëndojnë të marrën në rrugën e gurbetit, zgjidhen e shonë. Këto tjerit, isho se nuk mungon, asë gjë nuk mungon, kanë edhe shtepinë, edhe kanë edhe tardëra, kanë edhe, prapë se prapë, një dy këto e bëjmë propaganden. A kanë qenë këto rethana edhe kur keni studiuar për shembul këtu? Apo kanë ndryshuar tani kohën e fundit? Shumë kanë ndryshuar sendet. Shumë kanë ndryshuar sendet. Se ju keni studiuar për gazetari në Universitetin e Tetovës? Po, mbasi kryva shkollën një vjeqare, pastaj se nuk kishte në atë kohë kërisho, nuk kishte katedrë të gazetarisë, pastaj ma vonë u hapkat. Pastaj e ndoqa si studentit i qërekut kam gjenë në gazetari, ama nuk ishtin këto tash edhaj që ka dhe që s'ka dëshiron tike. Ama unë e fajnë e drejtoj të ata që kanë, që janë gjenjërmi. Unë thamë qëfar dë bojnë aje në Gjermani, apo qëfar dë bojnë në Zvicër. Harroni ato se ka 10.000 franga rogë, se ka 6.000 franga rogë, ato arrihen, ama duhet shumë punë. Dhe se thamë nëse tash marë 4.000 franga, 4.500 franga, dikuj së të besohet. E di se këto janë sendet të cilat
do shta janë tabu, do shta në Zvicër nuk bisedohet për këto tema. Për këto tema, për rrogë, është diçka si sekret, po leta di njërzit se nuk ka, ndoshta dëvish, mas disa vitesh, për shumë nëse temo se mrenda 7 vitesh rroga ime është rritur, apo mrenda 4 vitesh saksisht, është rritur për 600 franga, po është rritur, ama kur e she, prap standardi kanë betur aty. Se rriten kontributet, rriten të vëshëjen deshte-sdeshte, duhet ja ta paguish kantonit, duhet ja paguish komunës. Edhe komuna ashtu pasurohet, nuk pasurohet pa mos i paguit tatimet. Se unë vetë kur kam qenë në komunë Kosivari, di një informacion për shembull që në atë kohë ndërmarrje publike fakturonte vetëm, faktikisht i paguash fakturat dikun 25, maksimalisht 30%, si të mbijetojnë e ndërmarrje. Si të bënë punë e ndërmarrje, pa mos paguajt. Po tash mund të thonë po s'ka shërbime, po s'ka shërbime se s'ka. Ato janë vetëm ndoshta mjete për të punësuarit të paguim, po jo për të bëjmë jetë që të bëjmë punë, jo për të bëjmë punë madhore. Ideja është që të paguim tatimet, të mos i fshejmë, tatimet, se duam shpia luksoze, duam shpia të bukra, duam sendet mira, ama mos paguim, nuk ka asë kërkund. Nuk funksionon. Nuk funksionon, të jetoj në Zvicër, e shofë se pa mos i paguim, nuk mund të jetojsh. Mund të ishtysh, po një ditë, do bjesh në ngrop. Po. Dhe pasaj do duhet gjithë jetën të jesish borçli shteti. Po. Dhe kasami, nëse keni diçka tjetër për në fund, qoftë ndonjë falënderim, ndonjë porosi për shikuesit? Apo që harum të falënderimi për ju që ma dhatë mundësit dhe rikëtyrë të koha, dhe kësha dash tiftoj mërgatën, së mos sportistët të bashkëpunojmë me mua, ose kushdo që ka një iniciativë që është dobi për ushte, do i kisha thirur që mos japin mërgata, sepse në kaluar, kam dëgjuar raste, kam parë raste, që kam dhënë pare për dalë në televizion, është e turpshme, mërgjumtarit jonë t'jape pare për dalë në televizion, këto kam ndodhur fatkeqësisht, në emisionit tim nuk jemi pare për dalë emision, ata që duan të japin një kontribut, ata pastaj u dele dhe emri aty, u thamë, këta njërës janë, dëshira është që të dijen kush janë kontributësi. Une jam një nga ata, apo bardë si kësa e pune, ama janë edhe një 4-5 shokët mi që më dimojnë, që duat të fanderojnë dhe përmjet jush këto, Shqiprim Salihun, Lindim Jusufin, Avni Mustafen, Salajdin Saliu, të e njërës cilet ndajnë prej bugjetit tyre, pëse edhe më timojnë mu, pa i nëmojnë atë sportistët shqiptarë. Se këto një pjesë e këtyne, ose a i barë që kërësore, e se njëri i parë që më kanë nëmojnë, a i ka cjenë karatisë në përfajtësuse në Zvicrës. Edhe, kërë e kam fëtuar në emision, në basë emision, më ka thonë, duat të të nëmojnë, se unë kam qenë vetë pjesë karatistë, aktiv, kam marë pjesë, po kur së më gjithonë mundësia të japë një intervjist në gjurë Shqipe. Edhe, ama, duhet djetë kontributi i Shqiprimi, duhet djetë kontributi, si duhet djetë edhe kontributi i cë, edhe në primet këti emisionit ti kontribon për mërgatën, si unë jam një nga shumë mërgjimtarët që janë atje. Thjesht, ta respektojmë njëni qetrit, ti adim vlerës njëni qetrit, sepse jemi shumë, ta përdorim njëri qetërin për të mirë, edhe ne vetëm në atë rrethin ku jemi, hiqë mos dalim, ne mund të bëjmë shumë punë, edhe për atje, edhe për në vendlindje. Sepse ne vazhdojmë të mbajmë lidhin me vendlindje. Tash gjenerata e rejo është e diçka temë në vete, ama dhe kontributi ju si, përshemo si televizion që jepni me mërgatën, që i ftoni pjestarën mërgatës, besojnë se jepni një kontribut shumë të matë. Shpresojmë, faleminderit. Edhe ndë ju kësha ftuar që të vazhdoni në këtë drejtim, sa më shtumë ti mbani të lidhur mërgatën me vendlindjen. Vendlindjen, sigurisht. Faleminderit shumë që në ndëruat me prezencën të uaj sot në emision, ju dëshirojmë shëndet dhe shumë suksese. Kënajtësi, suksese dhe për ju, shop një zhvillim që ka bërë të vekoa prej unë kur unë kam qenu, do zote herave tjera qëshoa edhe ma shumë, edhe vazhdojnë në këtë rrugë që e keni nisur që nga vitet 90-a në zhështë të bëjtë dhe koha, se do keni sukses, mbajnë e atë ritmin tuaj,
për ty sukses Ariana. Faleminderit shumë. Dhe miru ta kofshim në emisione të radhës, po në aktivitete të tjera. Dhe mirë se vini në Zvicër. Faleminderit shumë për konsideratën. Nderuar shikues, ishte pra kjo dhe pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne. Pason bloku publicitar.